Vetëm se jemi demokrat nuk na e shtrojnë rrugën pik. Kështu mendojnë banorët e lagjes Shkrelë në fshatin Rreth të Libofshës në Fier, të cilët prej vitesh kërkojnë rehabilitimin e rrugës. As makina këtu vetëm me gomar do kaloj. Ti heqim të tëra këto çka kemi mjetet edhe asgjë. Për të paktën 17 vitet e fundit që në krye të bashkisë së Fierit është Partia Socialiste, por edhe për 5 vitet e Armando Subashit, banorët thonë se janë persekutuar. Neve janë persekutuar, neve nuk na do njëri, neve kotë që rrim këtu, neve mirë tikim, një orën pa. Po jemi në kuore, po nuk vjen njëri, asë nuk do t'i njëri fare, vetë kemi shtrukë. Bëhet grop, blim, caku. Na shtrojmë rrugën se jemi dhe ne njerëz, nuk po kërkojmë gjëra më të mëdha. Dihet aja që ata janë të majtë, edhe atyre nuk i kanë lënë rrugës pashtruar. Vetëm neve nga gjysma këtia. Rruga për këtë lagje është domosdoshmëri, pasi edhe prodhimet e tyre nuk mund t'i tregtojnë për shkak të infrastrukturës. Ndaj këto probleme po i detyrojnë ata që të ikin nga fshati.